Faleminderit që jemi bashkë, fillimisht në çfarë klime po shkon Kosova në zgjedhjet lokale që mbahen ditën e nesërme për zgjedhjen e 38 kryetarëve të komunave atje? Zgjedhjet lokale të këtij viti natyrisht për shkak edhe të Covidit kanë qenë relativisht të qeta, në një frym gati thuajse të papar ndonjëherë në Kosovë. Gara ka qenë kryesisht e përqëndruar në qendrat e mëdha, në Prishtinë, në Gjilan, në Pej, në Mitrovicë, Gjakovë e tjerë. Ndërkaq, në veriun e Kosovës, si që tashmë është i njoftuar opinioni publik shqiptar, kishte ca trazira pa ca ditësh, ndërkaq, ndërkohë, gjendja është e qetë dhe vazhdohet me jetën e përditshme. Me shpërblimin e fushatës elektorale, zoti Ramabaja, për të ndalur pak tek mënyra se si është zhvilluar edhe fushata elektorale për kryetarët e komunave. Fushata elektorale, përgjithsisht, si që thash, ka qene qeta, jo është përqëndruar në objektivat e kryetarëve të komunave, në objektivat e partive politike që duan të arrijnë në 4 vjetë që në ardhshëm. Si që është bërë zakon në Kosovë, fushata e nivelit lokal është relativisht e qetë, nuk ka përplasje të theksuar, madje këto zgjedhje do të shkojnë në histori si zgjedhjet më të qeta në këtë drejtim, kishte përqendrim në objektivat e secilës palë dhe duket se do të përmbyllet me notë pozitive në rrafshin e organizimit. Ndërkaq sa i përket fitoreve të njërës palë ose tjetërës do të shohim ndërkohë. Po, ku janë fokusuar kryesisht kryetarët, kandidatët për kryetarët komunave, zoti Ramabaja, në fushatën e tyre elektorale të zhvilluar gjatë kësaj periude? Ata natyrisht kanë një madh problem për të zgjidhur, sepse me gjithë 20 vjet lirie të Kosovës, qendrat urbane vuajnë nga problemet theksuara, ka qendra urbane për shkak si Gjilani që ende nuk kanë ujë të pijes, ka qendra rurale që gjithashtu nuk kanë ujë të pijes për 24 orë, këtu vazhdon të jetë fokusi gjithsesi, por ajo që mungoi të një pjesë e madhe e kandidatëve për kryetarët komunës, natyrisht edhe më pak është ajo në kompetencën e tyre, problemi i largimit të rinjve nga Kosova, çështja e zhvillimit ekonomik dhe hapjes së vendeve të punës ishte shumë pak e potencuar në këtë fushatë. Ndoshta i është lënë nivelit qendror, por sidoqoftë krijimi i ambientit për investime në komuna do tjeta e që do t'i krijoj mundësi zhvillimit dhe prosperimit ekonomike, me këtë edhe mbetje së rinis këtu, sepse ky fenomen i largimit është shumë i theksuar. Natyrisht është potencuar edhe nevoja e angazhimit komunitetit të rinjve, të grave, gjithnjë më shumë. Ka një zhvillim të theksuar në këtë raport, sepse një pjesë e madhe e komunave, tashmë në pjesën më të madhe të drejtojnë, po mendoj në pjesën më të madhe të komunave, drejtojnë departamentet e ndryshme të komunave dhe gratë dhe ka zhvillim të theksuar edhe në këtë drejtim, u potencua që do të thellohet edhe në këtë aspekt përpjekja për barazi gjinore. Ndërkaq ajo me theks ishte e nivelit të zhvillimit të arsimit dhe degve tjera të shërbimit në dëbit qytetarëve. Zoti Ramabaja, në këtë klim të fushatës elektorale, ndërkohë, ka patur sondazhe tek elektorati se si do të orientohet vota e tyre kryesisht, qoftë edhe për përfaqësuesit e partive të ndryshme politike, por edhe për emrat e veçantë kryesisht. Si është në këtë drejtim edhe çështja e të favorizuarve që mund të fitojnë? Po kishte një vakë sondazhesh, u publikuan disa prej tyre, disa prej mediave tona janë të prirura që të ndikojnë këtë rafsh. Në zgjedhjet e 14 shkurtit, gjithashtu ushquan për devim të plot, që është e vërteta ata që kishin publikuar sondazhet, nuk presë ndonjë
përcaktim profesional të theksuar në këtë drejtim, për fat keq ka anime të theksuar nga ata që bëjnë sondazhin në Kosovë. Natyrisht kishte edhe sondazhe edhe serioze. Mbrëm për shembull u publikuan njëri prej tyre dhe duket se mund të jetë relativisht i parafort. Sidoqoftë, orientimi i votuesve për njërin krah ose tjetrin, sepse këtu ç'është e vërteta kemi një ndarje në dysh. Në njërën anë është vetëvendosja dhe në tjetërën anë, pavarësisht se e diversifikuar në simbole dhe emra të veçantë, janë që të gjitha gati thujse tokë. Dhe kjo do të ecë tutje, pavarësisht prej kretë kësaj, duket se përqëndrimin do të jetë më i theksuar në baletazh, sepse pjesa më e madhe e komunave do të shkojë në baletazh sipas sistemit zgjedhor të Republikës së Kosovës. Votimi kryetarit dhe i asamblistëve të qyteteve bëhet në një round, ndërkaq nëse kryetarët nuk fitojnë shumicën e votës, atëherë kalohet në balotazh. Duket se përqendrimi do të jetë pikërisht te balotazhi, sepse janë pak qendra që do ta kalojnë këtë round pa balotazh, siç pritet të jetë Prishtina ndonjë tjetër. Ndërkohë, zoti Ramabaja, dihet që ka edhe një përqendrim me komunitet serb në Kosovë. Si mund të thuhet për shkrimin që mund të kenë këto zona, se si do të shkojnë në këto zgjedhje? Ka qetësi, ka një klim të favorshme në këtë kuadër? Komuniteti serb në Kosovë është i ndarë në dysh pjesa veriut, dikun rreth 30.000 qytetarë jetojnë mbi Ibër, ndërkaq pjesa tjetër në jug jetojnë të shpërndarë në disa enklava. Është një komunitet megjithatë jo shumë i madh, pavarësisht zhurmës së madhe që bëhet, dhe duket që klima do të jetë ajo që ishte 14 shkurtit. Lista serbska e komanduar nga Beogradi do të jetë ajo që do t'i fitoj sërish 100% të votave, për fat keq, sepse kemi një autoritarizëm të theksuar jo, në Serbi dhe ai po bartet pastaj në anklavat serbe këtu. Ky është produkti që ka krijuar klasa politike e Kosovës në marrëveshjen e vitit 2011 edhe të sforcuar pastaj në marrëveshjen e vitit 2015. Sidoqoftë, me rëndësi është theksohet se edhe në këto dy pjesë të komunitetit serb, zgjedhjet do të shkojnë në rrugë të qetë dhe përfituesi dihet ç'është. Është në fakt një situatë e pandemisë edhe Kosova sigurisht do të shkojë në një periudhë e cila është e pazakontë për të gjithë zgjedhësit. Mendoni se do të ketë një pjesëmarrje të kënaqshme nesër në këto zgjedhje, zoti Ramabaja? Po, situata është e për shkak të Covidit, po masat janë marrë gjithandaj nga Këshilli Qendror i Zgjedhjeve dhe partitë politike duket se kanë trajnuar mirë elektoratin e tyre dhe do të kemi pjesëmarrje të mirë në këto zgjedhje. Nëse në zgjedhjet paraprakit 14 shkurtit përqindja i shkonte deri afër 50%, në këto zgjedhje natyrisht përqindja mund të jetë pak sa më e vogël, por do të jetë e kënaqshme. Si njohës geopolitik, zoti Ramabaja, mund t'na bëni edhe një përshkrim të zgjedhjeve që mbahen edhe në Maqedoninë e Veriut, për zgjedhjet lokale flasim gjithmonë? Natyrisht, Maqedonia nuk është pjesë jashtme e fokusit të Institutit Shqiptar për Gjeopolitikë, që cilin e drejtoj unë. Atje po zhvillohen zgjedhjet e radhës, zgjedhjet për pushtetin lokal, po të njëjtën ditë, pra do të kemi nesër gjithashtu edhe atje zgjedhje. Unë kam bërë përpjekje ta përcjell dhe ekipi ynë gjithashtu ka përcjell me vëmendje zgjedhjet. Madje do të thosha se më me vëmendje kemi përcjellur në Maqedoninë Veriore se sa në Kosovë për disa arsye. Dhe përqendrimi duket që do të jetë te intenca e ndryshimit të kërkuar për vitet të tëra në Maqedoni, sepse kemi një periudhë relativisht të gjatë që pushtetin edhe në nivel qendror dhe në nivel lokal atje mban Bashkimi Demokratik i udhëhequr për integrim demokratik i udhëhequr nga Alia Ahmeti. Kësaj radhe ka gjasa që të kemi një përmbysje të këtij procesi.
Me që përmendët edhe ato partitët cila dominojnë kryesisht edhe në Maqedoninë e Veriut, por në Kosovë. Ndërkohë, zoti Ramabaja, si e shikoni raportin e atyre kandidatëve përfaqësues të partive të cilët dominojnë qeverisjen, që janë në mazhorancë, dhe atyre të cilët janë në opozitë, janë më të favorizuar ata të cilët janë me partinë Albin Kurtit, apo? Nuk do të thosha se në rrafshin e propagandës për kundrazi, gati thuj se që gjitha televizionet, ma gjitha televizionet publik, është i kontroluar prej ish pushtetit, prej nomenklaturave të ish pushtetit, dhe duket se kjo është përcjell me fuqi, ma dje, kësaj radhe, është dominuar edhe skena politike në këtë drejtim, por, sidoqoftë, ajo që e shuan blokun e lëvizjes vetëvendosje, po flas për blokun sepse nuk kemi të bëjmë ekskluzivisht vetëm me lëvizjen vetëvendosje si forcë politike në vete, por kemi të bëjmë edhe me mbështetës të saj, organizata jo qeveritare, pastaj lista Guxo, pastaj sindikatat e ndryshme e tjerë, dhe gjasat janë që të thellohet fitoria e 14 shkurtit, ndërkaq në qendrat kryesore të Kosovës, të zgjidhen përfaqësuesit e lëvizjes vetëvendosje. Ka patur dhe një zhvillim një pak të rëndësishëm në rrafshin rajonan, flasim për përplasjen që ndodhi në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara mes presidentes Vjosa Osmani dhe ministrit të jashtëm të Serbisë, zoti Ramabaja. Si është përcjell në Kosovë? I gjithë ky informacion dhe gjykimi juaj në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur. Si që përsova mediat televizive, sidomos kontrolohen prej opozitës, nuk i është dhënë vend meritor kësaj mbledhje të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Si do qoftë, sot është përmbushur ai vakum, ndërkaq natyrisht me që ne jetojmë në epokën e internetit dhe medjave sociale, ajo është përcjell. Zhvillimi është, ngjarja është përcjell me kurreshtje nga shumica e qytetarëve. Këshilli i lartë për çështjet posaçme, këshilltari i lartë për çështjet posaçme politike i SBA-ve, Jeffrey de Laurentiis, fjala e tij gjithashtu është përcjell me kurreshtje të veçantë. Kësaj radhe, Presidentja e Republikës Kosovës, Vjosa Osmani, prezentoi denësisht Republikën e Kosovës atje, është gjykimi i qytetarëve këtu, reagimet e shumta, dhe i dha një vulë të veçantë prezentimit të brezit të ri politik në skenën diplomatike botërore. Sipas asaj që potencua në këtë mbledhje nga ana e presidentes së Republikës Kosovës, Vjosa Osmani, epoka e inimikut ka përfunduar, ai mision tashmë ka kryer detyrën e tij sipas asaj që ka pasur në dokumentin bazik. Ndërkaq ftesës për mbylljen e këtij misioni është përgjigjur pozitivisht edhe një pjesë e mirë përfaqësuesve të shteteve mike atje, u theksua sidomos u veçua sidomos fjala e përfaqësuesit amerikan Laurentis dhe thirrja e tij për të vazhduar me dialogun, por edhe për të krijuar parakushte për njohje reciproke. Krahasimi i Vučićit me Miloševićin nga Osmani dhe Kasapi i Ballkanit, krahasimi Purashim Thaçi nga ana tjetër e palës serbe, si ju erdhi zoti Ramabaja? Ministri i jashtëm Selaković bëri këtë deklaratë duke besuar se do të fitoj poena politike jo vetëm brenda, por edhe në qarqet e ndryshme atje që mbështesin qeverinë serbe, por duket se mor një përgjigje të merituar nga ana e presidentes së Republikës Kosovës, sepse është një krahasim që nuk qëndron. Ndërkaq paralelet që tërhiqen vazhdimisht mes Miloševićit dhe Aleksandar Vučićit, në shikim palmë duken se janë të tepruar, por në fakt këtu në Ballkanin Perëndimor, njohësit e mirë të rrethanave politike, por edhe te i Ballkanit Perëndimor, e kanë qartë se kemi të bëjmë me një trashëgimi jo vetëm ideologjike, por edhe politike, që po dominon skenën politike të Serbisë edhe pas 20 vjet luftrash të përgjithshme që shkaktoi Beogradi, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Kroaci, Bosnjë, sidomos në Bosnjë dhe në Kosovë. Pra, dhe
është e qartë se kemi të bëjmë me një si thush uvertur në epokën e ndryshimeve të pritshme edhe në Serbi. Ripërsëritja e kësaj ose ritheksimi i kësaj paralele edhe në Këshillin e Sigurimit, sigurisht që ka peshën e vet sepse nuk mund të ketë Ballkan paqësor, prosperues, integrues në organizatat euroatlantike me figura kontraverze, si që, jo vetëm si Aleksandar Vučić, por edhe ekipi i tij, sepse në drejtimin e Serbisë sot, madje edhe në parlamentin e Serbisë sot, ka më shumë ekstremistë të gjatë, çetnik të njohur, se sa që kishte në epokën e Miloševićit. Megjithatë, zoti Ramabaja, përplasje dhe debatet ndodhen pikërisht në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër ka një përpjekje nga përfaqësues europian, të cilët kërkojnë të lehtësojnë dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Si mendoni, kjo lloj përplasje vështirëson apo do ta çojë drejt linjës së duhur atë se çfarë duhet ndodhë në fakt edhe me debatin që ka lindur tashmë mes njohjes Kosovës, por edhe gjithashtu edhe gjitha pikave të një marrëveshje që pritet zbatohen edhe nga pala serbe. Ne Ja kemi doni, një si e risi të shikoni? Po. ne kemi një risi të veçantë sa i përket koordinimit të çndrimeve politike mes Brukselit dhe New Yorkut. Në skenën politike sërish kthehet në Ballkan e mbi Christopher Hill, njëri prej diplomatëve më të njohur të Shtetit Bashkuar të Amerikës në vitet 90, ta njoh si shkëlqyeshëm i Ballkanit dhe ai do të jetë ambasadori i SBA-ve në Beograd. Ne pam disonancë çndrimesh edhe rreth ngjarjeve në veriun e Kosovës sa i përket vetë përfaqësuesve diplomatik të Bashkimit Evropian dhe edhe brenda vetë Bashkimit Evropian sepse kishte një përplasje mes përfaqësuesit politik të Unionit Evropian Josef Borrellit dhe njërës prej zëdhënësve të Unionit Evropian për Ballkanin. Ndërkaq, ndërkohë ndodhen edhe dy reagime të veçanta që këtë përplasje e bënin më të ndjeshme. Pozicionimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës, i Britanisë së Madhe dhe i Gjermanisë përmes ambasadorit të saj këtu në Prishtinë, që reagoi ashpër për një deklaratë të pavend, edhe thjesht pa akceptueshme për opinionin publik evropian, tek krahasoj ndërhyrjen e policisë njësisë speciale në Kos të Kosovës në veri me natën e kristalit në Berlin, dhe kjo e bën të qartë edhe diferencën brenda Bashkimit Evropian dhe raport dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Kosovën dhe përgjithsisht për Ballkanin perëndimor. Ka zëra në Bashkimin Evropian që qartë kësaj radhe u pozicionuan pro Serbisë. Madje gazeta e njohur austriake, Der Standard, shkoi edhe më tej duke thrumbuar Borrellin se fjalimet e tij mos vallë i shkruhen në Beograd. Kjo flet për krizën e brendshme edhe politike brenda Unionit Evropian, por pavarësisht këtë kësaj, diplomacia shqiptare e koordinuar, e kam fjalën për diplomacinë e Republikës së Shqipërisë, Shqipërisë politike si e potencojon dhe Republikës së Kosovës, kanë mundësi të mira tashmë të pozicionohen edhe më qartë dhe tecet të drejtë përmbylljes këtij procesi, sepse viti 2022 po proklamohet si mundësi e përmbylljes procesit këtij dialogut të nisur kaq prej vitit 2011 e tutje. Zoti Ramabajan, shumë faleminderit që ishit me ne në këtë bisedë nëpërmjet Skype-it nga Prishtina e Kosovës. Kënaqësi. Të lutem, mirupafshim. Ishim me zotin Stradri Ramabaja.